Emis të dashur, tani po kthehemi në studio, ku sonte të ftuar kryesor, kam knaqësin të kem futbolistin e përfaqësuesës së kombëtarës së Kosovës, Valjon Berisha. Valjon, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Valjon, mirë se vjen në distrikt. Faleminderit shumë për ftesën. Fillimisht më tregoj se si po kalon në Kosovë. Mirë shumë. Kim kohën para kombëtarës një 10 ditë më pari. Tash edhe jam edhe një 12 ditë kësaj, dhe mirë, po kaloj koha mirë, na kënaqje. Po. Po. Duke qenë se je i lidhur me Kosovën edhe si që përmenda je dhe përfaqësuesi i kombëtarës së Kosovës. Tregom si është ndjenja të luash për një vend ku është vendi i lindjes edhe si është ekip që ti merë pjesë? Po, për kombëtarën është, mas pari është një knaqësi e madhe, është edhe privilegj shumë i madhë se di që gjithë kush ka qef me lu për kombëtarën edhe ku në më thonë ka një prejardhje, unë për shkak të jam lind jashtë, po kam në mënyrë jam shumë i lidh me Kosovën, se familjen, do të thonë edhe prind pektuit, edhe këtu kam familje të mëdha. Edhe du shumë Kosovën, vi gjithmonë pushime gati, gjithmonë i çoj në Kosovë. Po s'di e nini far krenarie më rana shumë të mëdha kur luaj për Kosovën. Ma ndryshe se kur luam për ekip a din je ato, edhe lidh shumë me ekipin që luan, se normal ato edhe ekip bukën në mënyrë se ajo është puna jeme. Po me Kosovën është diqysh pak ma ndryshë se s'pe reprezentan veç vetë vetën, mas pari edhe normal print që t'kam bo, po familjen edhe shqiptartë. Munor sa ma mirë për momentin që t'ashtë e patëm një lojë misore që nuk e me rezultat pozitiv, po kryesori është që u mle dhe mu bënëm bashkë, kina pas që t'ashtë tri lojë bashkë me trenerin e ri, edhe besoj edhe shpresoj edhe duhet, më të faktikisht edhe na lejtartë, sidomos që t'ashtë kur himin kvalifikimet e Nations League me përfasu Kosovën sa ma mirë. Kur jemi akoma të futbolit, a mendon që e ke realizuar se e ke arritur rëndrën të ndë në futbol? Besoj që ka potencial për ma shumë, po shumë sene që i kom posë ndrë si vogël, do me thonë, i kom posë dhe cilë dhe ndrë kështu si të vogël, shumica më kanë realizu, kom lune për ekipet moja, kom lune edhe në ligët moja, e kom reprezentu kombëtarën edhe të Norvegjisë edhe të Kosovës, do me thonë shumë sene që i kom posë ndrë, i kom realizu, po kanë metë edhe dhe, ma e kryesoria në ashtë edhe me kombëtarën e Kosovës, dhe s'kam qef më ikë që kjo, që më thonë që të 3-4 vjetë pa mujtë me realizu një ndrë shumë të modhë, jo vështë emë, përbesoj këtë shqiptove që më kualifiku Kosova për nëjë botërorës o Europian që shpishe edhe Shqipnin, është knaqësi e modhë mi po Shqipnin ato, po edhe po lakmojmë, po të këllë dhe i drejtë na me posë kombëtarën të unë ato. Kur jemi tek futbolli, si pas ti, cili është futbolisti më i mirë, në do është ta shqiptar? Por momentin më të kaldu drejt që të sezon, që ka posë sezonin matë mirë për ketë, së dhe mas për neve që lujmë për kombëtarën në Kosovës, u kone dënë Zhegrova, dhe mja e përdorën, djali ka punu shumë, ka shënu shumë suksese, dhe gjithë moni këmë thonë, e dina e vetë që kina folë për këtë sene që e ka një talent edhe i thesha shfrydzo, se me posë jetër kush, ku me di qasë mos kishë bo për me arritë ku jeti, për shumë edhe gjithë mund këmë posë qefë, se ku do që ka shqiptar, kam qefë me posë, dhe më thonë, suksesin sa matë malë, po djali vërtit ka punu edhe ka posë suksesin shumë të maja në kitë vitë unë Francë, dhe shpresoj që edhe bë një transfer të malë dikun në ashtë edhe një ekip edhe matë malë. Ditëve të fundit, po ashtu i komentuar edhe për një fotografi që e kesh përndarë në rjetët e tua sociale, së bashku me Haaland. Na të regoj sa i lexon komentet edhe sa ndikojnë ato të te? Jo, komentet nuk i lexoj fare se së mirë në matë sene, se gjithë mund ka me posë sene pozitive, negative, thjeshtë prej Arlindit nuk e prita një farë mënyrë, se për shembull, mas pari loja ke miqësore, edhe plus postimi ke gjithë mas 3 dite, edhe nuk ke një farë postimi diçka që me thonë, se pëtashtë unë jam një tip marë përgjësi, se do shme marë përgjësi se unë e pëllu për kombëtarën. Edhe normal që çdo humbje e ndjen me ana vetë, për mu bile u konë edhe një lojë veçanë që s'ku mujtë me realizu për shkak një lëndimit të në tru, edhe dufë me dollë jarë fushtë, edhe qasë që po ta qefë e provova edhe njëherë, po e po që ka gjë ma kalu ekulibrimin, e balancën e gjendjes, edhe s'mojsh me vazhdu, po thjesht, s'po di qa me thonë, pra adin sa ma shumë që foli për atë fëtë edhe që ka qita e që ka shkruaj, adin veç vetë vetën e qes një pozitë sa ma të keqë, një mënyrë i thashtë edhe atina, adin një mënyrë faliminderit edhe suksesë, s'ki qka hena të ma felë, se përshamu t'i shkonë ashtë aje në qatë gjendje, u konë edhe vetën e për t'yli farë lojek, menzi spret me boni postimin ish, super lejtar, super edhe me postua adin edhe qa përdi me rritë, në ashtë edhe punën e vetë, me më rritë ishka shamanalt edhe ju një këmë thonë suksesit sa matë moja, po një mënyrë, su konë ashtë a nevoja pionës tina, se këmë pritë, po në fund funit gjithë kosh mërë përgjithësi për senet që gjithet vetë, më po mdo këtë ma shumë se ka posë me mu, po e ka posë me nashtë a me senet tjera rrëth, që gjithë ka ajë mardhenjit me federatën a qa po dijone, kështu që ajë udhës dvetë, unë udhës temë, unë mënu
maksimumin që shkumë thonë gjithë me jep për kumptorën, edhe për ekipin ku luj, me përfarsu mënyrën sa matë mirë, që shkumë thonë jam i pari që marë përgjësi, plus edhe mas lujes ka pos kërkush që na ka morën pytja në esena, din të i ke kërkush ka jep, na i deklero, për qësh me jep deklero, kërkush kërkush se ki kërkan atë për shemë që të më të morën pytja, ose më të me jep na i deklero, ta kujton. Shtu që unë fëmë fundi gjithë kosh për vetë vetën. Pra që nga ona juaj ke qeni gatë shumë edhe për deklerata në të momentë. Po normal mërë, si mas dhe luje i ramë suna me bo deklerata, po s'ka pos kërkush prezent. Ke thëmë po ashtu që Halland e një shumë mirë Kosovën. Po, për shëta e ku bo postimin. Po, a do eftoje për një vizit në Kosovë? Po, gjithë qysh. A e një Kosovën e një mu shumë mirë, unë edhe që ata do shtë edhe në tonë postimin e ku bo pej rrasë shoqënije. Se e kina një mua betë shumë të mirë pej që një 5-6 vjetë, edhe është i njëti qytet gotë si unë Norvegjie, ke një rrasë thjesht adin loj misore, edhe micin që kem na që ata e bona pasimin se kur gjithë tjetër dishka, po normal që do eftojnë Kosovë, se mas pori vetë vi shumë këtu, edu Kosovën, edhe Kosova e ka hjeshin e vetë, edhe me besoj që edhe aje kishë mirë pritë fejtës në tema. Po në përgjithësi, Valjon, sa ju fletë futbolistëve të huaj për Kosovën? Edhe në momentet që e përshkruan vendin të në cilat janë ato pikat e para, ose për çka fletë më shumë, për traditën, mentalitetin, apo vendin, cilat janë? Drejt, njerëzët. Në pëlqen njerëzë këtu në Kosovë kur vi, ka atmosferë të mirë. Ta është të për veti, unë që është të e përjetoj, në ashtë të dikush e shema ndrysha, ama unë pëlqen, se kur vi këtu ka atmosferë ku të që shko, gjdo restoran ose kafe është, dhe më thonë, është këgja full, ka atmosferë të mirë, ka lafë më abet, edhe njerë që si njerë gjithmonë lidhësh me ta, adin pa, për shumë unë një tip jam shumë i qelë, se njerës mendojnë që adin një futbolesi, një VIP e dikushi, po ato sene nuk i këshyri më nona mu komporto, ke më musilë sa ma mi me njerë, se e di që qatë dirë që ja qeli vetë vetës mu i me alon qeli për tonë jetën, a vëtën? E që të sene i kalëzaj edhe njerëzve që, po edhe kështu, ka venet mira me dollë, ka venet mira restoranët, ashtë përbojnë luksurioze edhe në Kosovë, edhe nejat përbojnë të mira, kështu që ka shumë sene që mu i mi përmenë, po krysoria njerëzët, në belqen edhe po. Shpesh bëhesh Valjon tem edhe e medjave rozë. Flitët për jetën tënde. Ka qenë edhe një lajmë para 10 muajsh, që ka qenë për një plaçkitje që të është bërë. Po, bravo, po, në Francë. Si po ecën rasti dhe sa ka qenë dëmi? Po, jo, ko e këna pas një rast valla shumë të keqën në Francë, në atë moment jim konë të bashkëtu me Arber Zenelin, në Francë i na konë halo ku au konë pregaditjes, këna pas një lojë misore, s'kena qenë në shpi dhe, po, u hidi kush në shpi. Ka pos, ka gja, do me thonë... Dëm. Sa ka qenë pra përsisht dëmë? Ka, do me thonë, ka 2 anë shmi akondi, kun ka gjysë milioni. Po, që me thonë, adin që a më ka dhimë ma shumë të një dhëro që ma ka po vlogu, kun edhe aja u kun një orë, se u kun veç ura, vi senet, adin do me thonë, blepsh nuk kam ose, te isha senet, kur gjithë kam prikë? Jeshtë ketë ura që a kina pos komplet, një 7-8 ura kina pos, normal që adin dhemë se ti, do me thonë, karjerën tonë që shki pos, për mi mri që ato sene për njërësitë gjithë ditë, edhe dikush më ta mordë më thonë mrena sekundit, është një farë, edhe i pëllidhe i note, a vëtën me ditë kush është, pëse, në ashtë atë ka përcijë, ku me ditë që so, tani edhe masanej, jetën e jetëj shëma ndryshë, kur do që dilëshë e këqërshë, apo të përcijë në i kushtë në i sandë, po të ashtë i normal, ka halu, nuk është jetëj ma atë brengë, po të ashtë në qatë moment, kisha reagu në ashtë aty li farë mënyrë, na adim tjesht me pëllet si na mera atje në Francë, mënuën me gjajtë, pos është tirë, se ata garante kanë jenë largu për shtetin direkt kër i kanë me morë se anët, po. Shnëshkof shumë, kryesoria me shëndet jam mirë. Po, ajo ka rëndësi. Kër jemi të kjo pjesë, po ashtu në media, përmendësh edhe për jetën luksoze. Makinat e shtrajnëta, sa të bëjmë përshtypje kjo pjesë ndoshta? Jo, mërës është e... Sa jetë luksoze bëjmë Valjone? Jo, zbojë kështu, në qërë, përshamo jëmë që fli pak përshamo në veshje, edhe i kjerëve jëmë që fli shumë kanë. Okej. Kam qëfë, zi pi që më konë i vogël, ku më konë që fli në kjerë kështu. Ta është i pak i ndroj, ama nuk është që jetëj kështu jetën teme, do më thonë ditë përdiqme të luksuriozë. Së është, unë më i me shku përshamë që ta është një qebaptore shumë të vogël me hongër bukë, nuk më prishku farë punën, nuk është që veç du të me shku venet mira. Përshamë, më i me shku nështë edhe që ta është pëshimet, jaj, një bica, ja, ne, ja, këne, shmisë në kosë jam në Kosovë. Më pëlqenë veni jem, shkoj edhe Norvegji shumë sa tje i kam prindë familjen, për shumë, nuk është që i njeki senet luksurioze në nënstop. Normal njëri e blena i luks në jesë e tje edhe për qata për që më thëmë për nënë, se mos me shpërbly vetë me diqka, ama nuk është që i njeki atë sen në ekstrem, po veshën e kam qef, kërët pak i ndroj hështë do vokti, jo që në i sen ekstra, po shumicën që me thone seneve edhe në ashtë ka ona ekonomike
e shpërndoj më shumë ka familja edhe ka njerëz që më minimu kur është rasti në sen. Do të ndalemi edhe të pjesa e familjes, por fillimisht do të dalim pak edhe për jetën private. Si është valoni në këtë pjesë? Beqar, beqar. Si po shkam? Beqar. Pse beqar valoni? Beqar, se... Ja, shtirë me thonë pse, ama normal që në fund fundit dhe i sa të gjonë njëri që atë kësmetin e vetë, fatin e vetë, nashta edhe jëmë pak tip që... Së po di që me thonë zgjeli, nashta. Ama jo që zgjeli në ekstrem, se në fund fundit njëri ko qef me gjojë dikon që mund me që jetën me to, dhe më thonë si për të mirë, si për të keqe. Ama që edhe jebë diqka, për shamone, jëmë një tip që jëmë shumë komunikativ, jepi shumë për vetë vetës, po kam qef edhe njëti person dhe me thonë që kam përbot, që kam njët me që të njëtën edhe aj, që me thonë më mush e jo më më haxhua, o edhe në. Se vetë jam qasi tipi që jepi shumë, kam qef edhe dikush, se ti ki nevoj, për shumë, unë non-stop me futbol, puna, do me thonë, i ki një farë presioni non-stop me kalzu dhe. A është problematik kjo që duhet me tu përshtot edhe me qenë? Po, do të me tu përshtot personi, do me thonë, do me për vetë vetën, do me ta jepë një farë rahati, për shumë, nuk është që lypin në ekstrem diqka, se në fund, gjërë mas pari normal do të me pëlqy personi, se si s'pëlqen t'i s'ki me marë. E dyta është dush me pas një laf për bashkë më knaqë për shumë kërë jemi me vetë vetë, me pas një sinceritet, një besim të njën i tjetëri, edhe tjera të banë, adin edhe në fund funit me ko, po edhe që me thonë, kërë jemi qatë personë në kanë qefë më knaqë, a putën jo, adin diqysh me jep edhe mos me marë shumë. A janë vajzat shqiptare toksike, Valjan? Ej, dhe është të smoj me full, është të zikë keqë për shumë me thonë, ama... Së po di që me thonë, nga mënyra që si po e përshkrunti, mënyra që është po e përshkrunti, jo toksike, po në Kosovë është pak ma, që zdit një mënyrë të ashtë edhe po njekin shumë sene, materializmi, kjo sene, vene, të ashtë edhe, së po di edhe që ka po lybë një mënyrë femna për ti, kënej sene të piki mirë, kënej edhe me najtë goti për këto, edhe me najtë non-stop në telefon, edhe unë si jam një tip që kam qef më në kontrolu, dikurse mu edhe familja, kam qërtash, besimi është gjithë shka për mu, sinceritet, një mënyrë, une, kur s'tja për ty material, ti mu konë toksik, ndaj me e pse, adem, pse, a u këton, kur jam në lidhje, më nona mu konë mirë me qatë person, po, normal edhe une, s'jom një tip në ekstrem që jam i telefona, për shemë, më najtë në telefonën stëpë, mu komuniku bu, kam qef, më najtë bo për bo me personin, mu knaq me to, s'jom një tip që rinë në për telefon e shkryjtë në ditë, për shemë, a në ditë sotit, po duhet gotit. Po, është të vërtit, kjo që është këtyre një farë problemin ndoshta për kriju ndo një lidhja. Po, telefoni ose rjetët sociali ndoshta. Fiks, fiks, fiks. Mirë, po këthejemi për sëridhet e familja. Kemi po shpesh që në rjetët sociali poston, publikon fotografi me familjen. Duke të treguar se jemi mjafti lidhur me ta. Cila është ndoshta personit që je i lidhur më së shumëti në familje dhe që ka dojë thëje sot? Po, normal print, nga ona emocionu, se kështu ma shumë me nonë në normal, po me bobën e dojmë gjithë sena, do me thonë me bobën një në ashtë të maj lëtë, kështu se edhe më ka mësu shumë, më ka najtë shumë gati si thmi, edhe një mënyrë më ka pregadit për jetin që ka vjenë, u monu një mënyrë, se në fund-fundi adin për detyre kam prejnë më të kaldu që ka më ndodhë, gjithë sena normal nuk mujnë me ditë, po më të pregadit për jetin dhe më të bo një mënyrë ma të matën ma heret, so një më dollë shumë heret pe shpis, po me bobin jëm shumë i ljetë edhe jëm pak si të njëjtë edhe aja shumë një tip kështu familjare, bën shumë mas familjes, edhe unë e shumë i kungohë në atë aspekt, kështu që me bobin besej nashta mas shumë ti, po edhe me vlonë, se me vlonë njëtim profesion, do më thonë ku ti nashku, i nashku bashkë, jëm shumë i ljetë edhe flasëm për gjithë sena, unë ka një mu, si unë e si ato edhe në profesion, po edhe njëtën e përdishme, do më thonë mu përbalu me probleme, si gjithë kush ka probleme, me shkush rrenë një mënyrë, dhe që po, bobin edhe vlonë shtë të nashtonë në ekstrem që folën për gjithë sene edhe cikrimet më të vëgla. Qka do ju thëje sot atyre? Një mesaj që ndoshta pak më emocionale dhe nuk ja u thua qdo ditë? Normal, bobin e du shumë se e di që ka hjek shumë adin, për shumë, kërë në konë thëmi e kështu, ka pas një jetë pak më të fështirë, u mënu veç për familje, se ka këqyrë vetë vetë në kore, e ka posë ma shtirë, një mënyrë që tashtë i ka mundësin më kënoj, se ju kam bëthë mija, më no më kënë të mi të hajrit normal, se adin njerës mund më folë edhe qashtë shumë adin pozitiv në onë për vetë vetën, se gjykojnë adin njerës të për rrët, e familja ma shumë, të po, bobi e momi normal, se ju në rritë këtu ju kom jetë me ndryshë para luftë, këta një kur ju ndole, kam posë shtirë, si ju ndo pe familjarëve të vetë,
Po Bobi ka jek se u mirë një mënyrë me neve shumë, më dufë më nga supportu, më nga që do më thonë bukën tavoline, më nga veshë, se në venë, më shumë nga ka këtyrë të shpia, në më nga lato. Adetet e grave një mënyrë që më shumë, po Bobi o dufë të më marë dhe shumë me familin që i kena posë këtu, edhe para luftë, tani edhe kërë konë lufta, mi supportu edhe normal me qukë parë sa më shumë për me mujtë, edhe këta më hongër me pije, më konë mirë, që ajo më brejnë ma shumë të që diqysh halo ka jërë thamë s'po këno që t'bëllë edhe në diqysh se qashtë shumë që ka përjetu edhe do dole dhe shumë herët jashtë shpis edhe këtu kër ka jetu në Kosovë si shumë tjera të në tarë s'po foli veç për boba jam që ka hjek se ka posë edhe rast edhe ma shtira po e shëtë që për shama halo edhe një këqyra ato senet edhe një që krimet ma të bëgle e thamë babri lebre se tashtë edhe një diqysh duke që gjithë prend në një farë mënyre e kam pak Elhamdulillah për Zotit nga ka shpërbli për shama tash me një jetë mas adin shumë vjetëve që ki hek dhe që shtam knaqë bre adin bili qëto vjetë sot do qovë, sot do qovë që ki me rënu i ki senet mirë adin rënë knaqë adin e meritën si do mos prind për që ata pind i dunë shumë se ata nga kanë rrimë aspoj nga kanë eduku edhe qka të kam e kam për ty në një mënyrë e dija të senë normal që im dole herët për shpi se kum ec një far rrugë e teme në im përbalu dhe me dhe senë e vetë po për prindve i kam gjithë dhe senë kështu që babë du shumë mamë gjithashtu shumë në ekstremë ju kam për zemre normal edhe vlohën e motrën motrë ashtë e shaj që rëtojnë edhe ashtë që i ka së drejti e vlohën e aje dinë se najna i në rritë bashkë e në shku u dhënë të më bashkë kështu që ju du shumë. Ne i përshëndesim pashtu nga studio. Valjon pashtu Kosova njëhet për ushqime tradicionale. Edhe ndoshta aty nuk të johët shumë me i konsumu këto ushqime. I konsumoj ka jomë të. Ok, i konsumon, ndoshta ndë një qit dhe e ki. Cilin ushqime e zhjithë se e veçon për e këtyre tradicionaleve? Faj, flinë e du shumë. Kër marohet biljon në saqë jashtë këtë botë te për e mirë. Po edhe kejtë valoj, edhe këtu për me në gjesë kërqona, për shemë kur ka onaj buknore, buk të nëzhet, për shemë, pitalka me maz, në speca djegës, në pëlqenë shumë. Kështu që qëtu jenë senet, adin këtu qatë ka. Gjatë pushimit, do me thonë, krejti konsumani. Krejti konsumani, jo. Do me thonë, kur nuk, që tash për shemë, për momentin si jam të ushtru, kështu që i konsumaj gati krejt, uje, një mënyrë. Po kur janisim ushtru, tani janisim oru pak ma shumë. Okej, pasi që jemi edhe tek traditat, tani jemi edhe ofër festës së Kurban Bajramit. Am tregon pak se si e ka festuar Valjoni Bajramin atëherë dhe sot. A ka ndryshu diçka me kalimin e viteve? Apo i vazhdoj në traditat njësoj? Po, na i vazhdoj në traditat njësoj, do me thonë edhe ki mosafir, edhe shkoj në mosafir, si do mos familjen e vizitojmë krejt, po edhe normal edhe të katunit tonë ato, adin vinë edhe shkojmë, po ma përpara dhe qysh, unë s'tash s'po di, ama po më doke që o konë krejt, jo veç të na po mënej, po mënej në përgjësi, do me thonë o konë një mitësi ma e modhe, jo veç familjare, po edhe në rrethë, njerëz ju në enë shumë a shumë, kanë shku me nejtë shumë a shumë, e shë për shumë tashtë është pak ma ndrysh, ma përpora ishë, ka orët gjithë kush mësafir, ka nejtë për shumë, shumë ma gatë, ju në enë shumë familjare, edhe shëshnija me një një tjetën për shumë, ka nejtë me ku, më bjenë menë, kur vishë më Kosovë, vike dikush, vizitoj ke reke një jo për shumë, a bukëtan, tashtë për shumë, nuk ki qatë shumë mësafir si ma përpora, hu pak aja mitësia, do me thonë, besoj që që me thonë tashtë edhe ma përpora ka njëtu shumë ma shumë edhe në katunë, nëse me tashtë i kete njëkin ma shumë qyteti, në ashtë edhe pak ma shumë lukës, nëse në venë, nëse një mënyrë, tashtë i unë e di që këtu përshamë o konë njerëzë në Kosovë që kanë shumë edhe kanë që kanë pak, nuk është aja, në ashtë aja mesë, do me thonë që standardi halosu rritë në qatë pjesë, po përshamë e kështu që, amon nuk është që na shqiptarët nuk e kem qef luksi, nuk e një kem zonë përshë, po dalë përshamë, ku të që përshko, full e kinë, do me thonë, venë që jënë si ma qëtrejta. Kështu që amo na traditat i vazhdojnë, unë kam qef një mënyrë, adin jam mikë prejtë, edhe shkoj të njerët për shamo për me bo bajram, edhe normal do të në këto ditë që jënë bajramit me mënu me bo sa ma mirë, edhe të njerët që nuk kanë heqë, kështu që mënu në drejti me bo sa ma shumë. Kur jemi tek feja edhe festat fetare, si që përmende, sa është besimtar Valjoni? Jëmë shumë i lidhët në Zotin, do më thonë ma lonë, se di që qka ka me kampitina, dhe momentet ma të shtira, si do më thonë në këmë jetu shumë vetë. Momentet ma të shtira jëmë konë ma shumë vetë. E këmë pozë i qysh vetë Zotin, e jëmë lidhë shumë me tonë atë mënyrën, se di gjithë dhe që qona më ka shpërbly me një ditë.
ekstra, do më thonë, ma ka, po ma vazhdojnë jetën, shëndetin e kam, jëmë përbalu me shumë lëndime, po shumë, po gjithë mund më ka rikëthy se ka po vullnetin edhe dashnin që kam për profesionin tem, po edhe në përgjësi, thjesht, shpesh kur shkoj në Norvegji, shkoj në qytetin ku jëmë rritë, është një katun i vogël, edhe tani, bëjbësh që thamë dhe të vetës, me mëna që tu jëmë rritë, pej kur gjofit një mënyrë, e ku më rrimi për i tu ke këto sene, që ata i thamë zotit gjithmonë faliminderit, falindrimi të konë gjithmonë atina, dhe jëmë mënona edhe normal, adin edhe falë në këtë senet, po e di që muaj edhe ma shumë, po në atë mënyrën përvej më koni pas të masporin zemër, se zotit din masporit ti qka me nënë, qka bënë, qdo sen pa e bohi, e qështu që në atë mënyrën mënona më konë si person sa maj mje me njerëzit, me respektu, me jep një respekt, edhe kur më bënë, dikush dëmë, unë apet i grojnë ato temën, se zotit qysht me ndoj që qysht veprojsh ka më të, do më thonë, ka më të shpërbly, si për mirë, si për keshë, kështu që nuk mjena shumë adin që ka thuj njerës tjere, që a boj njerës tjere, provoj më koni pash me vetë, më koni mirë me njerës që rri, edhe ma të voglin, edhe ma të mirin, edhe ma të një mënyrë nashtë edhe dikush që nuk e meriton, ja bëj respektin në mënyrën teme, më fun funit, a i ka më shku ullës dvete, unë ullës teme, zoti ka më nash përbly gjithmon si pas veprimeve tona. E përmende edhe më harët që ke pas sfidat ndryshme në karirën të ndë, që ndoshta edhe e balafaquar vetë. Përveç këtyre vështirësive që ke hasur në karierën tënde, cila ka qenë ndoshta ngjarja më e sikletshme që të ka ndodhur dhe më çesharake gjatë gjithë karierës tënde, që ti e kujton akoma? Faj, sikletshme, jo së kështë në i farë çesharake, s'ko qash, po ma shumë kom pos, okej, normal kër njeri ka shënu, do më thonë, ki fitu nëjë senë, se ki posë shpërblimen nga ona, do më thonë, e futbolit, ki fitu nëjë trofeja, se një në konë, do më thonë, senë që adin njeri për nëmë të njetën për mimrisë ato, se më fënë funi, gjdo lejtor, që me thonë, lumë futbol për me fitu, dishka, me fitu nëjë trofeja. E kom posë, do më thonë, mundësin me fitu shumë, po që me thonë, sfidat matë majat, ju në konë lëndimet, një mënyrë, se u bëjkë i se shumë njës për shamo unë me nëjë, lutësht zotit për më tja fëqi, do më thonë. Amo ajë, kur ti lutësht për diçka, ajë qënë sfida, për me këqyrë saj fëqi shumë jeti, a vëtën. E që ato e këm po që shumë sene që më ka ndodhë, i këm përbalu edhe i më përbalu vetë me to, e këm po që praktikisht që aja është, kur të kini vullnet, e kini dashni për shamo për diçka, gjithë dhe sene është arreqme, kështu që qatone edhe kur i morë për Kosovën, këmë thonë gjithmonë, si morë për vetë vetën, një morë për normal për familin edhe me përfasu kombin tem, po edhe për generatët të reja që Kosova është një shtetë nashta që si ka tornat matë mirat, si ka mundësit matë moja që është nashta i këmposë unë në Norvegji pak ma ndryshe, po gjërë sen është të mundshme si të dënë i sen, e dënë me vullnet, e dënë me zemre, po nën, për shemë nuk pritën mu qu, për shemë me boqat varpimin që ki nevoj, ose sen e vene se unë është edhe vetë vetë që tashtë, menoj që boj, po faktikisht du të me bo shumë a shumë. E këmë thonë edhe vetë vetës, si do mas që të sezon që hi, e këmë kalu që tash dëllëndimi, më këthy, e këmë thonë, ja këmë qitë vetës një plan edhe si do në arrit edhe më bo edhe apet me mri në ashtë amojit e futbolis, dush me bo edhe ma shumë. Kështu që kur së mjaftën, do më tonë, gjithë mund dush me një ka të senin. A senet ciklec me kështu që janë që sharokës, në ashtë akopës për mbi men për momentin. Oke, në i rrasë në të shtatë që të ka ardhë me qishë më fusha, ka të diqka t'ilë dhe pse janë njaftë momente tensionusë në të shtatë, po që rrastisë... Unë lojë jo që ashtë për në shtërime ka për shemë, kur është trojën e për shemë dhe e kina i bashkë lejtojë, adin e bëndë që këti qështu, e që adin një mënyrë, a i e futbolera, jo që i të bo, adin ko përshamu, na i pas edhe vetë vjetë, si thamë ka here, adin qa që letë që është me bo një pasim, di që është se ro, kërë kënishë thamë në e valon, adin, mos baj gore, por zotin, pagu është për që të senë, edhe nuk po mërë, asë gullë me rrugë, adin, jënë dëra, si që është, po aja është përshamu, adin lejtor matë mëjnë buët i bojnë, kështë që nuk bënë mi adin mi rogë për të mojnë, a më konë loj që thamej, qaqë që nuk e dënë, ka o loj që pasha zutir adin, nështë a lije lejtor i mirë, po ka loj që vërtit nuk e dënë edhe thamë vëtë vetës. Edhe jëmë shumë kritikus i vëtë vetës, thamë, ojë, adin, kja, së shte mëjnë, adin, djenë mora që aske që ke lujë. Ato e momentet është ta ma ciklesme. Po, janë ciklesme, janë. Përveç futbolit, një është që frekuentojnë, po ashtu edhe në pushime, ndështë a jetën e natës kërë vjenë. E shojmë shpesh në rritës sociale që postën, foto me figurat të ndryshme të showbizit. Cilin për i tyre ndështë a e veçën për shoqërinë që ke? Po, e ka shumë që, adin, kam shoqëni me ta e rri kërë vi këto në Kosovë, për shamëll, po, bashkë në Kosovë që edhe jetojnë në Kosovë me DJ PM-në dhe Doxin, me këta rri këgja shumë,
e ka një farë veni shumë të lizet që më aty në të rruga B, është edhe si maqet, jena shoqni, edhe janë djemë shumë të mirë, faktikisht edhe më kanë, edhe flasëm për çdo sen, jo veç për futbol, jo veç për jetën, po edhe kur të mundëm më jep një tjetër, për shembull na këshilla, rrinë gati në mënyrë edhe një kohë më kanë vizitu kur kum lua edhe në Lazio, në Romë, atje kena kalu shumë mirë, kështu që me këta nashta në Kosovë që janë matë showbizit, rrima shumë, po edhe me trimin, me Kapital Tin, i kam se edhe babën që kanë federatë, edhe më ka rrosh shumë me to, ka muhabet shumë të mirë me ta, po ka edhe shumë tjerë që rrina, sidomos që tashti në kohën edhe pintat me Kresha dhe Lirikali në kohën në Linz, edhe Gjiko ke, najtë më bënëm laf, adin, knaci është për mua, në të kaldhë drejtë, një mënyrë kam qef me najtë me njerës që kanë mërrit diçka se mujë më të kaldhë shumë për jetën e vetë, dhe që kanë hitë që edhe nërë faktikisht edhe më t'jep motiv në drejtimin tonë, për shemë, jo veqë në futbol, për edhe një jetë, për shemë, kështu që është mirë me najtë me njerës që kanë mërrit diçka se kanë hik për me mërrit diçka të. Po, jënë dy botë ato kundër të ndoshta jeta në e natës me sportin. Po, si e menagjën të këtë pjesë? Po, në jetën e natës veç kur t'jem pëshim, se kështët nuk është në qenë një, kësë që ata përshamo njerët kur t'bijin Kosovë, t'ujnë, a, din veç në për klabë, e shë përshamo, nuk është rrinë e për klabë, në ashtë na, sa jëmë konë këtu i këmë dollë dyherë, po, unë klab të amon, normal njëri delën kofë, e njëk në ashtë ta pak neja, të amon e që t'pëshim e kam, përshamo me shiu pak me shëqni. Mëndosh me shrydzo. Po, dhe. Mirë, po nga këngëtarët, cilën ndoshta e pëlqen më shumë Valoni, edhe a do e mendoje ndo njëherë vetën që do ishe në lidhje me ndo një artiste? Kështu, artiste ka sa dushtë mirë në Kosovë, adin edhe ka, do më thonë, ka pomja, po edhe kështu, do më thonë që janë të amon artista, kështu, nuk është që e shohë vetën një farë mënyrë në lidhje me një artiste se e kanë punën shumë ngarkume, si unë për shamu, edhe besoj që është ma shtirë me kriju një lidhje se personi është ullëve non-stop, edhe unë jam, do më thonë, shumë i përqëdru më punë teme, unë e diqysh zdi, jam një tip që nuk e du distancën, kam qef personin që kam gatë me posë prezent, me posë nga të veti edhe me kalu, se unë e bëllë kom najtë vetë një mënyrë, 31 vjetë për bëj, i kom bo, edhe shumicë në kose kom, do më thonë, jam dorë si 19 vjeqarë, për bojnë që tashti 10-11 vjetë që jam vetë, edhe normal që kërë e gjoj fatin e jetët, kam qef me përkështu kosë edhe me kalu kosa ma shumë me qatë personë, kështu që besoj që me një artist pak ma fështirë. Tani kemi një pyetësor se kësë gjithë Valoni në mes prej disa artisteve të showbizit shqiptar. Hajde. Këngëtarja më e mirë, si pas josh, është Dafina apo Elvana? O, pyetja e mirë, valla. Dijat janë shumë, adin... Edhe janë djatë mëti, do më thonë maj edhe pe kallin djatë, më të ka të drejtë me Elvonë më karo pak me Nejtë, kërë konë në Melbourne, një një orë këna bo më habet, edhe jo veç përshka që është artiste shumë e mirë, po edhe pika qikësisht, edhe Dafina, dina, amo, zdi Elvonën e veqova dhe si person shumë, tashti do të me thonë që e përfëra Elvonën, po. Okej, muzika populore, shkurt e feza apo shyret e belulje? Shkur të fejtë. Reperi më i mirë, Ledri apo MC Kresha? MC Kresha është OG të amangë, shtë do me thonë njerës jënë rrit me muziken e tina, lirikalit, e kështu e Ledri është besoj përshamo për momentin ashtë apej artistëve matë moj, edhe ka moj gjithmonë, edhe gjithmonë ka qitë. Po, përveqaj e MC Kreshën se është mëti, do më thonë këtë industria halo është të vazhdu me japë shumë, jo veç për i vetë vetës, për edhe për rininë e di që bojnë shumë, me mënojnë me supportu tri që po vinë, për i bojnë hapat e parë, do më thonë në këtë industri kështu që për thamë e MC Kreshën. Mirë. Trupi më sportiv, Gjensila Mirtezaj apo Oriola Marashe? Kuala shvitje, po ka mo. Nashta Oriola Marashe. Oriola. Politikoanja më e bukur, Dude Balja apo Blerta Delio? Valohen, sa është si njëke politikin, në shumë qa shumë më të kalë dhute. Okej, nuk po të kujtohen të latja. Jo, a në është ta Blerta. Blerta Delio. Repera më e mirë, Tajna apo Janina? Ja, Tajna. Tajna. Rina Balaj apo Melinda? Melinda është shumë e mirë, po. Edhe për fund femra më seksi, Inca Hadjia apo Kevina Kthella? Allojnë, s'po di. Po thujna Inca. Inca. Mirë, Valjojnë. Unë falenderoj që u përzigje paka shumë për këto. Edhe nështaj ke përshkru tipin paka shumë të femrës.
Vallaj, për ata s'dija, mo. Mirë, me që përmende politikën, dhe që nuk e përcjela. Jo, nuk je dhe që shumë. Nuk jo. S'ka Valjoni ndo një politikan kështu favorit që... Jo. A do jo. Qështash edhe nuk... Pff, ashtë tirë, për mënojnë ashtë edhe më mirë me politikë, si gjithë kush kodin, më thonë, e mendimet e ty në plus edhe nuk... Ku adin, kur nuk jetoj, këtu nuk muj me folje edhe qatë shumë për Kosovën, për shumë. Në, por normal që e përcjeli, se në fund fundit është vend jeme, edhe familja e përcjeli shumë lojme, dhe sen i këqyri që përshkullë, ama kështu politikant nuk i një aqë shumë. Mirë, me që jemi të drejtë fundit të emisionit, për fund ma të regosh pak se qka ka planifiku Valjoni për pushimet verore dhe si do i kaloje, apo me kë do jetë Valjoni? A, jo, do i kaloj këtu në Kosovë, do më thonë, dhe i me 23-tin kam pushim, dhe i për 24-tit jam direktu në stërvitjen në Austri, ama po, do këtu me shoqni, familja, prind vijin kismet, edhe familjen këto që kam, kështu që e përkështoj shumë kohën me ta, po normal që edhe po dalë me shoshni pak edhe qështë edhe vetë ka pak najnaj, adin po do të me dalë, adin me shrëdzu pak qëtë kohë, qëtë për qëtë përshim që e kam, se kur të këthejnë atje i përshëndrona shumë profesionit tem, nuk është që dalë shumë, kështu që pak bile kur e ki mundësi më knaq pak. Mirë, me gjithë këto angazhime për saj përket karierës, si, cili do të ishte për fund mesazhi për gjithë ndjekësit apo ata të rinj kryesisht që kanë dëshirën të vazhdojnë karierën e tyre në futboll? Mas pori këtë ndjekës, i dëshiroj që po vjen edhe bajrami, një bajram sa matë mirë, i shola jeni mje me shëndet gjithë kush, edhe në familje, keni harmoni, lumëtëri, sa ma shumë dashni, edhe normal këta që kanë qef shumë futbolin, sidomos generatat e reja, si të dënë një sen, sidomos si të dënë shumë futbolin, duhet shumë punë, unë e këmë po edhe vetë vetë vetë, dhe më thonë, sështë që ma ka jepë, kërë se shumë tojnë a ju rritë jashtë të seneve në gotë, ju konë dy fishtë ma pështirë se i konë i hujë, dhe më thonë, gjithë mundë duhet më konë dyherë ma i mirë se Norvegjezi për me posë vendë, dhe më thonë në ekipë, kështu që kur të dëni një sen, për kushtoni ju punoni shumë, normal që hakun zoti, kur së mundë të më të hakun, kur që shpërblimi vjen, po në ditë ma të zeza, kur do, këtë që nuk përshkëm për para që atëherë përna mas shumëti, se mas asaj kohë ka më shpërbli zoti mas shumëti. Mirë, Valjon, unë të falenderoj dhe njëherë që gjithë e kohë që është pjesë e emisionit distrikt, të uroj suksese dhe të kalosh pushime sa më të kanë shmarë. Falenderoj shumë. Qikues të ndëruar, këtu po e përmbyllim edhe këtë edicion të emisionit distrikt dhe nëjë së bashku takohemi të djelën arshme. Deri atëherë, mirë mbeqre.